Deklarimet veç nga selitë e tyre nuk mjaftuan, andaj paraqitjet para medjeve i bën edhe nga ambientet e kuvendit. Në këto vende, opozitarët në dy javët e fundit mbajtën gjithsejt 15 konferenca me temat ndryshme për punën e qeverisë. Në partinë më të madhe në opozitë, tregojnë arsye në aktivizimit më të madh këtyre ditëve. Ne i kemi dhënë një kohë të mjaftueshme qeverisë Kurti, domethënë që tregojt veten dhe mos ketë vështirësi në funksionimin edhe të institucioneve edhe të parlamentit. Mirë po tashme jenë bërë një vit nga koha prej kur zoti Kurti ka marrë mandatin për drejtimin e qeverisë dytë. Gjatë këti viti ne kemi po jashtëzakonisht shumë paragullësi. Argumente nga 365 ditësh i qeverisës mori edhe LDK. Thjesht është arsyetuar për paaftësinë e vet, qoftë për të përgjigjur në krizën e çmimeve, qoftë për të përgjigjur në krizën e energjisë elektrike, qoftë për të përgjigjur me projekte konkrete zhvillimore. Në AK thanë se qysh nga dita e pare këtij ekzekutivi ka nisur opozitarizmin me debate parlamentare, tryeza e ballafaqim klasik me qeverinë. Megjithatë, njohësi i zhvillimeve politike në vend Arbër Vllahiu, këtë ringjallje të opozitës po e vlerëson si të pamjaftueshme. Nuk e shoh se opozita në Kosovë ka arritur që ta konsolidoj vetveten dhe të filloj vërtet të bëj opozitarizmin. Opozita nuk mund të merret vetëm me shkrimet në për Facebook ose në rrjetet sociale. Opozitarët u bën bashkë edhe për krijimin e Komisionit Hetimor për Energjinë dhe punësimet në KEK, për të cilin kanë mbledhur në shkrimet e nevojshme.